Asnjëra prej subjekteve politike mendoj që nuk duhet t'i thotë dikuj që është vetëm kandidati im partiak, mi siguro ti nënshkrimet e ma siguro edhe votën Kuvend të Republikës. Sigurisht që të gjithë ju jeni të interesuar në raport me çështjen që e kemi përpara, që ndërlidhet me zgjedhjen e presidentit apo presidentes së Republikës së Kosovës. Më lejoni që t'i adresoj disa çështje për këtë temë, që vlerësoj që janë të rëndësishme edhe për shkak të kërkesave të shumta drejtuar në kabinetin tim në raport me të njëjtën. Pra, Kryesia e Kuvendit nuk mund të veprojë pa pasur kandidatë të cilët i kanë 30 nënshkrime. Pra, kërkohet që të jenë dy kandidatë, por lejohet që të jenë edhe tre apo katër kandidatë, sepse siç e dini, Kuvendi i Republikës së Kosovës i ka 120 deputetë dhe secili kandidat duhet t'i ketë nga 30 nënshkrime, por një deputet nuk mund të japë nënshkrimin për dy kandidatë, pra vetëm për një kandidat. Zgjedhja e presidentit pra është një moment i rëndësishëm, prandaj si kryetare e Kuvendit konsideroj që procesi i zgjedhjes së tij apo saj duhet të reflektojë përgjegjësi, maturi dhe mbi të gjitha frymë bashkëpunimi. Pas konstituimit të Kuvendit, por po ashtu edhe votimit të qeverisë së re, vendi ka nevojë për stabilitet politik dhe për përqendrim të plotë tek prioritetet që prekin drejtpërdrejt jetën e qytetarëve, pra nuk është koha as për përplasje, as për kërkesa të parealizueshme që e largojnë procesin nga thelbi i tij. Kushtetuta dhe aktgjykimi i gjykatës kërkon 80 vota në kuti për dy raundet, pra për raundin e tretë dhe të dytë, ndërsa për raundin e realisht për janë tri raunde, raundi i parë, i dytë dhe i tretë, por në raundin e tretë mund t'i kemi vetëm 61 vota për. Pra, ne është e rëndësishme që t'i kalojmë dy raundet e para me nga 80 vota në kuti, ndërsa raundi i fundit apo raundi i tretë mjaftojnë që t'i kemi 61 vota për. Kjo do të thotë se fryma e saj është qartësisht frymë konsensusi, asnjë palë e vetme nuk mund ta bëjë, prandaj duhen diskutime të sinqerta me kërkesa të arritshme dhe jo barikada të patejkalueshme. Si kryetare e Kuvendit mirëpres diskutimet dhe takimet që kanë nisur ndërmjet partive politike, për mbështes po ashtu çdo përpjekje serioze për dialog konstruktiv mes palëve politike me qëllim gjetjen e një kandidature që bashkon. Kemi shumë punë përpara, qytetarët presin rezultate, reforma por dhe stabilitet, zvarritja e proceseve apo futja e vendit në një cikël të ri zgjedhor do të ishte një kosto e panevojshme politike, por po ashtu edhe institucionale. Një kat më poshtë është grupi parlamentar i Vetëvendosjes, të inkurajoj që të merrni qëndrimin nga Vetëvendosja, sot flas pas mbledhjes kryesisë si kryetare e Kuvendit. Unë, sikurse edhe ju bashkë, i kemi parë qëndrimet e partive politike në vitin e kaluar. Pra, qëndrimet të cilat më shumë bllokojnë se sa japin zgjidhje, e dim, domethënë, rezultatin që e prodhojnë. Prandaj, pa paragjykim për qëndrimet e partive politike, siç keni parë, qëllimi ka qenë që ta kemi një figurë që merr mbështetje nga ana e deputetëve të Kuvendit të Republikës së Kosovës dhe që siguron 80 vota në kuti. I dim po ashtu dhe përgjigjet pra e palëve në këtë drejtim. Unë nuk po paragjykoj qëndrimet e subjekteve politike, vetëm për mua qëndrimet të cilat bllokojnë nuk janë të mirëseardhura. Asnjëra prej subjekteve politike mendoj që nuk duhet t'i thotë dikuj që është vetëm kandidati im partiak, mi siguro ti nënshkrimet e ma siguro edhe votën Kuvend të Republikës. Pra mendoj që nuk është në rregull që të mos dihet as emri, por siguromi nënshkrimet dhe votën në Kuvend të Republikës së Kosovës. Mendoj që secila prej partive politike, pa paragjykim, duhet t'i braktisin qëndrimet e tilla, le të bëhemi bashkë, le të mendojmë për qytetarët e Republikës së Kosovës dhe për interesat e Republikës së Kosovës. Kemi shumë punë përpara, vetëm situatat e vitit kaluar mendoj që nuk ka nevojë që të na përsëriten.